Të ndërruar të shikues për shëndetje, ne jemi në minutat e emisionit Horizon, për ndryshe nga herët e tjera kur kjo emision është të zhvilluar në studiot e radio televizionit Adrianet me përfaqësues të autoritetit të medjave audiovizive në Shqipëri të cilët kanë shpjeguar procesin e digitalizimit se si po shkon ai deri tani, ne jemi pikërisht në institucionin e AMAS, ku do të flasim në lidhje me këtë proces, fazat ku ai ka kaluar dhe ku ndodhet konkretisht, rolin e AMAS sigurisht në procesin e digitalizimit, po kështu edhe disa çështje teknike që jo të gjithë i kuptojmë dhe për të qenë sa më të qartë dhe të shpjegueshëm për televizionistët, ne kemi në këtë zyrë të këtij institucioni dy përfaqësues, dy përgjegjës, në saktë të sektoreve të ndryshme që ta flasin për procesin e digitalizimit. Jemi konkretisht me zotin Eçmi Mezani, i cili është përgjegjës i sektorit teknik dhe ekspert në AMA, si dhe me zonjën Sara Gjumbari, e cila është përgjegjëse e sektorit të licencave në AMA. Përshëndetje, kënaqësi që u gjetëm këtu në institucionin tuaj për zhvilluar këtë bisedë për digitalizimin. Përshëndetje. Përshëndetje. Sara, nisim me ju bisedën. Çfarë është procesi i digitalizimit dhe cilat janë nga përfitimet që do të sjellë ky proces? Procesi i digitalizimit është zhvilluar në pothuajse shumicën e vendeve europiane dhe tashmë ka ardhur edhe rada e shtetit tonë për ta finalizuar këtë proces. Ky proces ka nisur në vitin 2006 me nënshkrimin e marrëveshjes GE06, marrëveshje e cila është ratifikuar me ligj nga Kuvendi i Shqipërisë. Atëj, në vitin 2012, Këshilli i Ministrave ka miratuar strategjinë për kalimin në transmetimet numerike dhe më tej procesi është finalizuar me miratimin e ligjit 97/2013. Përmes këtyre akteve është plotësuar paketa për realizimin e këtij procesi. Dua të them pak fjalë mbi teknologjinë digjitale. Çfarë është teknologjia digjitale dhe cilat janë përfitimet për publikun? Teknologjia digjitale transformon mënyrën se si ne shohim televizor dhe sjell një sër përfitimesh për publikun shqiptar. Do të ketë një numër më të madh programesh televizive, do të ketë një cilësi më të mirë të programeve, më shumë shërbime dhe aplikacione të reja, një mbrojtje më të mirë për të miturit dhe më tepër ndërveprim me televizorin. Në përfundim të procesit të digitalizimit do të vijojë të shihen programet pa pagesë dhe do të rritet numri i programeve të cilat ofrohen tek publiku pa pagesë. Procesi i kalimit në transmetimet digjitale nuk përfshin vetëm institucionin e AMAS, por ka palë në proces janë edhe aktorë dhe faktorë të tjerë. Janë institucione shtetërore, siç është Ministria e Inovacionit dhe Administratës Publike, Ministria e Rinisë dhe Përkrahjes Sociale, radio televizioni publik, vet operatorët audiovizivë të cilët janë palë të aktorë në këtë proces. Ndërkohë, rori i AMAS, institucionit tuaj, cili është në këtë procesin e digitalizimit? Procesi i digitalizimit ndiqet edhe nga strukturat të tjera përveç se AMAS. Kështu, me strategjin për kalimin në transmetimet numerike, akt të cilin unë e përmendat më lartë, është krijuar një strukturë për ndjekjen dhe menaxhimin e gjithë procesit. Është komiteti ndërinstitucional në përbërje të cilit ka përfaqësues të AMAS, të ministrive të linjës, të autoritetit të konkurrencës, të RTSH-s. Ky komitet udhëhiqet nga MIAPI dhe mbështetet nga sekretariati teknik i cili organizon takime të shpeshta pune në kuadër të zgjidhjes së problematikave të këtij procesi. Ndërkohë, AMAS, i cili është dhe institucioni që menaxhon spektrin e frekuencave që shfrytëzohen për transmetime televizive, në kuadër të këtij procesi, aktet ligjore i japin rol dhe kompetenca të veçanta. Ndër këto detyra ne mund të përmendim plotësimin e kuadrit nënligjor me aktet e nevojshme për realizimin e procesit, miratimin e karakteristikave teknike të rrjeteve numerike, krijimin e call centerit, organizimin e fushatës për informimin e publikut. Lidhur me këto detyra, unë do të informoj pak më gjerë lidhur me punën konkrete të përfunduar nga AMA në kuadër të këtij procesi. Kështu AMA ka miratuar paketën e akteve nënligjore me të cilat është bërë mundur realizimi i procesit të licencimit. Tashmë AMA ka dhënë 3 licenca për rrjete numerike private kombëtare, të cilat mund të shfrytëzohen nga operatorët analog ekzistues për të mbështetur transmetimet e tyre. Ndërkohë, AMA është në fazën e hartimit dhe miratimit të akteve të tjera nënligjore të nevojshme për këtë proces. AMA është duke hartuar rregulloren për planin e renditjes së shërbimeve mediatike audiovizive, e cila në terma të thjesht do të thotë për përcaktimin e numrit logjik të secilit program. Pra, secili program televiziv do të identifikohet me një numër të caktuar.
pse i shërben publikut dhe çfarë të mirës do sjellë për publikun ky akt. Rregulloria për planin e renditjes lidhet me identifikimin dhe përcaktimin e numrit të secilit program televiziv. Ndërsa EPG-ja jep mundësim që, e cila edhe kjo do të rregullohet me këtë rregullore, jep mundësim publikut që të marrë disa informacione bazike mbi programet e transmetuara. Ndër këto informacione përmendim llojin e programit, vitin e prodhimit, aktorët kryesorë në rastin e filmave apo dhe të dhëna të tjera, të cilat konsiderohen të nevojshme për konsumatorin. Po ashtu, duhet të mbajmë parasysh që përveç rrjeteve numerike private kombëtare, ama po vion punën edhe për kalimin në transmetimet numerike të operatorëve ekzistues analog vendor. Pikërisht për të bërë të mundur përfundimin sa më shpejt të këtij procesi, ama është në fazën e hartimit të paketës nënligjore ku do të miratohen rregullat dhe procedurat e këtij kalimi, në mënyrë që kalimi të jetë sa më i lehtë dhe i butë dhe pa shqetësime për publikun. Digitalizimi erdhi në Shqipëri si një risi dhe normalisht ka ecur në disa etapa derisa të vinte deri këtu. A mund të na shpjegoni ju se si erdhi ky proces në vendin tonë? Ashtu sikurse edhe kolegja e sqaroi pak më parë, procesi i digitalizimit ka nisur herët që në vitin 2006, ku Organizata Ndërkombëtare e Telekomunikacioneve mori vendim për të mos transmetuar më në formë analoge, por në formë numerike të gjithë operatorëve audiovizivë. Kjo si pasoj e zhvillimeve të reja teknologjike shumë të larta mbi fushën e transmetimeve televizive dhe si lidhoi e kësaj shfrytëzim maksimal i brezit të frekuencave, duke ndryshuar formën e transmetimit nga analoge në numerike, siç e thamë. Për së vërtetës, në Republikën e Shqipërisë institucioni mbi i pavarur, mbi kontrollin e mediave audiovizive ka startuar në vitin 2000, si rjedhoj e ligjit 84-10, të vitin 1908, mbi transmetimet e televizive. Dhe me qenë se ka njësur, të themi pak vonë, detyrimisht që edhe nuk ishin shumë të implementuar në të gjithë aktivitetet dhe marveshjet ndërkomtare që ka pasur shteti shqiptar me organizatën ndërkomtare. Historia e transmetimeve televizive në Shqipëri ka njësur herët, ka njësur para viteve 2000, disa subjekte kam përcaktuar frekuenca transmitimit të tyre në formë analoge dhe në vitin 2000 mas ndaj janë regjistruar dhe censuar si pas ligjit 84-10 në 88. Gjatë gjithë saj kohet, gjithë subjektet audiovizive në Republikën Shqipëris kanë investuar në transmitime analoge. Derisa në umbloth konferenca në ITU ose në Organizatën Ndërkombëtare Telekomunikacione në Gjenevë, që mori një vendimin mbi transmitimet numerike. Në basë vitit 2006, në sigurisht era Parlamenti Shqiptar e ratifikoi marrëveshjen, dhe në vitin 2007, dhe në më vonë, nga autoriteti medjave u projektuan rjetet numerike, kombëtare, për transmetime numerike, për transmetime digitale, ku konsistonin në dy rjete kombëtare për radiotelevizionin publik shqiptar, edhe tre rjete për radiotelevizionin private, dhe në subjektet private. Në 2012, me vendim të Këshillit Ministrave 282, miratohet strategjia mbi kalimin e transmetimeve analoge në digitale dhe mbas miratimit strategjisë kurorzohet me ndryshimet në ligjin 84-10, i cili nuk i plotësonte tërësisht kushtet e transmetimit ndryshimit kalimeve analoge në numerike me ligjin e ri 97-2013. Pra zyrtarisht, Shteti Shqiptar me miratimin në parlament të këtij ligji ka nisur procesin në vitin 2013 të digitalizimit. Sigurisht që autoriteti i medjave gjatë disa periudhe ka kontaktuar, ka krijuar takime jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Republikën e Shqipërisë, në qytete të veçanta me subjektet operatorët mbi sqarimin e këtij vendimi të ndryshimeve transmetimit. Në sidomos këto dy vitet e fundit janë miratuar të gjitha aktet nënligjore dhe regulatore që nevojiten për të proces. Sigurisht që u krijua dhe një u miratua nga Këshilli asaj kohe dhe një procedur e cila quhet beauty contest, që i bëndet mundur licencimin e subjekteve historik në Republikën e Shqipërisë, si transmetojnë në formë numerike kryesisht. Normalisht është ndjekur një strategji
për të implementuar procesin e digitalizimit deri më tani dhe kush është kjo strategji që është ndjekur si me operatorin televizionit publik shqiptar pra të qendrorin ashtu edhe me subjektet lokale dhe rajonale. Mund të na shpjegoni pak të strategji? Do të kemi parasysh një gjë që strategjia ishte viti 2012 dhe pra të kohë për llogaritë të gjitha u diskutuan gjitha detajet e mundshme që cilat do të ishin mbi kalimin nga transmetimet analoge në transmetimet numerike. Mbas miratimit në parlament, mbas ratifikimit në parlament të planit frekuencor, miratuar në ITU, shteti shqiptar krijoi një strukturë të posaçme, ishte një komitet interinstitucional ku përfshiheshin një pjesë e mirë e ministrive, si Ministria e Administratës Inovacionit dhe Administratës Publike, Ministria e Mirëqenies Sociale, Ministria e Administrative të Linjës, Ministria e Brendshme, Ministria e Ekonomisë dhe dy institucionet e pavarura si AKEPI, AMA edhe institucionet e tjera. Si strukturë e këtij komiteti u ndërtua sekretariat teknik, u krijua sekretariat teknik i cili do të organizonte punën e komunikimit të gjithë këtyre institucioneve në mënyrë që ky proces të kishte një impakt sa më të vogël, qoftë tek publiku, por edhe tek subjekte që ishin të interesuar në këtë proces, në këtë rast subjektet e televizive. Shqipëria është mbrapa këtij procesi për arsye se që në vitin 2006 u vendos që 17 qershori i vitit 2015 do të ishte data e fundit në gjithë botën e transmetimeve analoge. Do të thotë që nuk do të kishte më subjekte që transmetonin në formë analoge, por do të transmetonin në atë plan frekuencor të cilin ishte miratuar në Gjenevë. Tani problemi qëndron që realisht edhe shqiptarë jo vetëm që mbron interesat e publikut, por mbron edhe interesat e subjekteve që transmetojmë në formë analoge, sepse në fund fundit janë subjekte që operojnë në treg dhe janë subjekte private. Kështu që shfrytëzimi maksimal i investimit të subjekteve që ishte aktualisht për transmetimet analoge do të ishte gjëja më optimale, por njëkohësisht aq kohë sa na lejonte Gjeneva ose ITU-ja që të shfrytëzojë për transmetimet analoge. Dhe koha ishte 10 vjet, domethënë në 17 qershor të 2015 do të kishim mbaruar këtë proces. Realisht Shqipëria është pothuajse ndër shtetet e fundit në botë që vazhdon të transmeton forma analoge, por që këto dy vjet e fundit shteti shqiptar ka intensifikuar dhe në veçanti AMA ka intensifikuar jashtëzakonisht aktivitetin mbi përshpejtimin e këtij procesi. Do të thotë që jo vetëm që ka miratuar të gjitha aktet në ligjore dhe regulatore që janë ndihmës këtij procesi, por njëkohësisht ka pasur një impakt një impakt intensiv me publikun mbi informimin dhe njëkohësisht është munduar që të ndihmoj sa më shumë operatorët ekzistues lokal që Shqipëria përrisë vetë si ka një numër shumë të madh, domethënë medias audiovizive. Një pikë shumë e rëndësishme, ashtu si ka parashikuar të strategjia, ka qenë edhe Radio Televizion Publik Shqiptar, sepse strategjia kishe parashikuar që një pjesë e mire medjave lokale ose rajonale që transmetonin në formë analoge, mbas kalimin transmetime numerike, të mbështeteshin në rjetin numerik të televizionit publik shqiptar. Ka një plan frekuencor në lidhje me futjen e operatorve rajonal dhe atyre lokal në këtë paket, le të themi, në këtë sistem digital. Ku qëndron i gjithë ky proces pra i planit frekuencor? Plani frekuencor konsiston që Organizata Ndërkombëtare e Telekomunikacioneve ka përgatitur një plan për gjithë botën, jo vetëm për Shqipërinë dhe për rajonin një në cilën bën pjesë Shqipëria. Dhe në këtë plan është përcaktuar që të mbulohet teritori i Republikës së Shqipërisë me frekuencat të përcaktuara në këtë plan. Dhe ky proces është i detyrueshëm. Është një proces që shteti shqiptar është i detyruar që ti përshtatet, sepse është një vendim që është marrë në Gjenevë dhe njëkohësisht është ratifikuar nga Parlamenti Shqiptar që vitin 2007. Procesi i digitalizimit ka disa benefite, përfitimet e tij. A mund ta tregoni disa prej tyre? Procesi i digitalizimit i ofron jo vetëm publikut, por edhe operatorëve, i ofron mundësi shumë të mëdha.
dua të marr një shembull, për shembull në qoftë se në kanalin tuaj transmetohet një program me transmetime digjitale ose numerike, nuk transmetohet më një program, por do transmetohen rreth 15 deri në 18 programe. Do të thotë që rritet jashtëzakonisht shumë larmishmëria e tematikave mbi informacionin dhe shumë lojshmërisë së kërkesave që mund të ketë publiku për transmetimet audiovizive. Njëkohësisht doja të cilësoja që nuk është vetëm kjo, do me thënë që është si një benefit, por gjithashtu publiku krijon një marrëdhënie interaktive me televizorin, për arsye se në menun e ti, ai mund të zgjedhë një sër opsionesh, të cilat janë jo vetëm informative, por edhe shërbejnë për një informacion të shtuar, do të thosha. Një impakt ky proces do të ketë edhe tek subjektet lokale dhe rajonale. Si mendoni, kush do të jetë impakti konkret që ato do të përjetojnë? Kalimi është, siç është parashikuar strategji po dhe në ligj, me implementimin e rrjetit numerik të radiotelevizionit publik shqiptar, me implementimin e rrjetit televizionit i cili është në proces, do të jepet mundësi të gjithë operatorëve lokal dhe rajonal që të mbështeten në rrjetin numerik të radiotelevizionit publik shqiptar. Kushtet janë të njëjta, bile meqense në planin frekuencor Shqipëria është ndarë në 11 rajone ose në gjuhën teknike allotmente, që i përkojnë relativisht qarqeve, dhe në qoftë se për shembull subjekti juaj aktualisht mbulon në një bashkinë Tiranë, po marrë një rast, atëherë do të mbuloj në qarkun e Tiranës, do të thënë nis nga mbulimi i qarkut të Tiranës me sinjal. Sigurisht do të mbështetet në do të jepet mundësia të mbështetet në rrjetin e operatorit publik RTSH. Ky proces ka dhe një kosto që normalisht do të bëhet në marrëveshje edhe me operatorët e tjerë, a mund të na konkretizoni se kush do të jetë kjo kosto? Realisht, ky proces ka pas problematika të mëdha, sepse kryesisht ishte pjesa e investimit të operatorëve lokal dhe rajonal, dhe ky proces do të kishte një impakt financiar mbi operatorët lokal ose rajonal. Realisht, edhe shqiptar dhe autoriteti i mediave audiovizive e kanë marrë në konsideratë këtë gjë, dhe meqense strategjia kishte parashikuar një shifër që do t'i kostonte në muaj një operatori ose një subjekti që të mbështetej në rrjetin e tyre, që ishte rreth 2880 euro, ama, sidomos në këto dy vite e fundit ka realizuar takime intensive me radiotelevizionin publik shqiptar dhe mbi kriteret që ishin përcaktuar mbi nxjerrjen e kësaj shume, duke arritur në konkluzionin që mos merret në konsiderat investimi i rrjetit të operatorit publik shqiptar, por vetëm mirëmbajtja. Detyrimisht që vlera mesatare e detyrimit që do kishte një subjekt lokal për një qark të caktuar, do të binte ndjeshëm me rreth 1073 euro. Po jo vetëm kaq, ama ka marrë në konsiderat edhe vendet ose zonat në cilat mbulon një subjekt lokal. Do të thotë që në qoftë se një subjekt mbulon në qarkun Kukës, nuk është njësoj sikur se një subjekt mbulon në qarkun e Tiranës. Do të thotë që audienca, densiteti i audiencës në qarkun e Kukësit nuk është njësoj me Tiranës. Pra kemi dhe një tarif të diferencuar për sa i përket detyrimit financiar që ka një subjekt lokal ose rajonal për të paguar radiotelevizionin publik shqiptar. E vërteta është që aktualisht një subjekt lokal ose rajonal paguan një kosto për cilën ai transmeton nga një pikë e caktuar, e miratuar në AMA sigurisht. Këtë kosto nuk do ta paguajmë, detyrimisht do t'i japi operatorit për cilin do t'ia kryej të shërbim. I cili do t'ia kryej të shërbim. Pra, në realitet, një subjekt lokal ose rajonal nuk është se do të ketë një ndryshim të madh për sa i përket tarifa financiare mbi shpenzimin e tarifave financiare mbi transmetimin, qoftë analog apo numerik. Kjo gjë është konkluduar me sukses, sepse jo vetëm që janë plotësuar të gjitha kërkesat e radiotelevizionit publik shqiptar për sa i përket detyrimit që ka mbi mirëmbajtjen e rrjetit, por njëkohësisht besoj që edhe për subjekte lokal ose rajonal në Republikën e Shqipërisë kjo kosto është e pranueshme, duke ditur që AMA ka bërë një pyetësor për sa i përket detyrimeve financiare që ka një subjekt lokal ose rajonal
mbi transmetimin analog, pra cilët janë shpenzimet që realisht dhe e ka realizuar këtë proces. Njëkohësisht është përgatitur dhe kuadri regulator që ky proces të jetë sa më i rregullt për sa i përket marrëdhënieve, jo vetëm AMA me Radiotelevizionin Publik Shqiptar, por dhe subjektet lokal ose rajonal me Televizionin Publik Shqiptar. Besojmë se jemi në një rrugë të mbarë tani, duke pasur parasysh që edhe lëvrimin e fondit për sa i përket drejtimit të rrjeteve të Televizionit Publik Shqiptar nga Shteti Shqiptar dhe aktualisht Televizioni Publik Shqiptar është duke implementuar kryesisht në qarkun e Tiranës dhe Durrësit, që njihet si një zonë realisht, sepse siç e ka parashikuar strategjia, ky implementim i rrjetit të operatorit publik shqiptar numerik do të realizohet me faza aty ku edhe densiteti i popullsisë është më i lartë, që është kryesisht zona e urdësirës perëndimore, përse zona e me urdësirës perëndimore të Republikës së Shqipërisë. Kështu që edhe Televizioni Publik Shqiptar është duke përfunduar instalimin e rrjetit numerik dhe automatikisht kur të dalë në transmetim do t'i ofrohet të gjithë rrjeteve subjekteve lokal ose rajonal që të mbështeten në rrjetin e tyre, duke mos humbur asnjë moment në marrëdhënien me publikun. Deri në realizimin e këtij procesi a do të ketë një periudhë simulkasti, ndërkohë që impakti që do të sjellë ky proces tek publiku, si do të bëhet kalimi i këtyre transmetimeve nga numerike në digjitale? Rregulloria dhe strategjia sigurisht ka parashikuar që do të ketë një periudhë simulcast të transmetimit njëkohshëm në të dyja llojet, në dyja format të transmetimit, qoftë analog dhe numerik, në mënyrë që publiku dhe teleshikuesi të ketë mundësi që të informohet mbi ndryshimin e këtij transmetimi. Impakti me teleshikuesin është një temë shumë e veçantë, është shumë e rëndësishme njëkohësisht dhe AMA për këtë gjë ka përgatitur një broshurë, por jo vetëm, kanë nxjerrë edhe një kanë nxjerrë një numër call center në cilën do të gjithë lojtarët e Republikës së Shqipërisë duhet të komunikojnë për të sqaruar mbi çdo detaj ose paqartësi që kanë mbi këtë proces. Digitalizimi do të vinë në çdo shtëpi, sigurisht nga ana teknike do të përdoret një aparat, një dekoder dhe cili është ky dekoder dhe si do të bëhet e mundur ardhja e sinjalit digital në shtëpitë e qytetarëve. Komuniteti Evropian që para se të merrej vendimin në ITU, domethënë fundit vitit 2005, ka marrë një vendim tjetër që të gjithë firmat ose të gjithë industritë që prodhojnë televizor në Europë ta kenë të inkorporuar dekoderin. Pra, të sqarojmë që për të parë në televizion në transmetimin digital, domosdoshmërisht duhet një dekoder, i cili në pjesë më të madhe në të gjithë televizorët që prodhohen sot në Europë është inkorporuar, do thotë është e ka pjesë të tij televizori, kështu që çdo qytetar nuk ka nevojë të blejë një dekoder për të gjithë ato programe që do t'i shikoj pa pagesë, që janë free e pa pagesë. Sigurisht që në qoftë se do të dëshiroj të shikoj ato që quhet pay-per-view ose do të shikoj programe që janë me pagesë, do të blej një modul ekstra dhe e vendos ke dekoderi dhe detyrimisht do të vë kartën e atij rrjeti që ka ndërmend të shikoj programet me pagesë. Kjo është lehtësisht e kuptueshme, nuk kërkon ndonjë nuk ka ndonjë vështirësi të madhe teknike. Dhe me një kërkim normal në menu, normalisht aty do t'i dalin të gjithë programet që janë pa pagesë dhe pasandaj ato që janë pa pagesë do të dalin me një kod të kriptuar që të cilën e aktivizon karta e operatorit që do të blej për të parë ato programe. Tani këtu vërtet ka për të thënë sepse jo të gjithë janë të informuar mbi këtë proces. Pra, nëse sot të bëjmë një përmbledhje, një televizor normal, një antenë normale, siç e kam pasur përpara, nëse do të jetë televizor i ri i prodhuar kryesisht mbas viteve 2006, e ka dekoderin të inkorporuar, do të thënë vazhdojmë të jemi ke pjesa që nuk ka shpenzim. Nëse ndokush kërkon që të shojë edhe programe të cilat janë me pagesë, detyrimisht do blej dhe një modul, dhe mbas ataj çdo gjë varet nga komunikimi interaktiv që ka ai me televizorin për sa i përket kërkimit të programeve. Autoriteti i mediave
Përse i pritakon zbatimit të ligjit në theshtat 2013, kanë nxjerrë jo vetëm karakteristikat dhe ka projektuar rjetet numerike, por kanë nxjerrë dhe karakteristikat e dekoderave që do të hynë në Republikën e Shqipërisë dhe sigurisht më vonë i miratuar edhe me vendim këshillit të ministrave. Karakteristikat e dekoderave janë të tilla që çdo dekoder që do të hynë në Republikën e Shqipërisë do të jetë i format transmetimi DVB-T2, do të thotë Digital Video Broadcast transmetim të nivelit 2 dhe ka formën e transmetimit dhe ka modul formën e transmetimit ka MP4, kurse njëkohësisht ky lloj transmetimi, ky lloj dekoderi një dhe informacioni që vjen në një formë digjitale tjetër që është DVB-T, Digital Video Broadcast Terrestre ose T, dhe i njeh që të dyja llojet e formatit transmetimi, kështu që nuk do të ketë asnjë shqetësim qytetari për sa i përket marrjes së sinjalit audiovizivë në formë digjitale. Ajo që duhet të cilësoj është që me kalimin e kohës edhe rrjetet private do të ndryshojnë transmetimin e tyre nga DVB-T, do të kalojnë DVB-T 2 në formatin e ri, kështu që do të kemi një unifikim të formës së transmetimit në Republikën e Shqipërisë në formën përfundimtare Digital Video Broadcast Terrestre 2. MP4. Duhet të cilësoja diçka që është shumë e rëndësishme. Zhvillimet e reja teknologjike kanë bërë që jo vetëm të ndryshohet transmetimi analog e numerike, por duke pasur parasysh që gjithë banda ose gjithë brezi i transmetimeve televizive transmetojnë në formë analoge dhe jepin një numër i kufizuar programesh, duke kaluar në transmetimin numerike, pothuajse 10 dhe 15 fishohet numri programeve që transmetoheshin në këtë brez frekuencash. Atëherë ITU ka marrë një vendim i cili një pjesë e mirë e kanaleve që i takonin ose frekuencave që i takonin transmetimeve radio televizive, t'i kaloi industrisë së telekomunikacioneve. Industria e telekomunikacioneve këtë pjesë e kanaleve, kanalet nga 61 deri në 69 ose këtë brez frekuenca, do ta shfrytëzoj për shërbime të reja interaktive në raport me abonentët. Kryesisht mund të jenë audiovizive. Po, zakonisht e kam përdorur për shërbimet LTE ose LTE. Pra, jo vetëm që nidhet rritet numri programeve për sa i përket shfrytëzimit të brezit të frekuencave për transmetimet audiovizive, por njëkohësisht përfiton shumë edhe industria e telekomunikacioneve, e cila do ta vënë shfrytëzim të brez ekstra të cilët i kalon atyre. Tani, dua ta cilësoj përsëri dhe është shumë e rëndësishme që të gjithë subjektet lokal ose rajonal ta konsiderojnë këtë proces një detyrim. Është një detyrim i cili duhet kryer me dohemos dhe për të cilin shteti shqiptar ka dhënë afatin kohor maksimal të shfrytëzimit të atij lloji investimi që ka qenë pak më përpara. Njëkohësisht dua të shtoj që në planin frekuencor që është në Republikën e Shqipërisë, janë parashikuar dy rrjete të radiozën publik shqiptar edhe 5 rrjete kombëtare, në cilat 3 janë licencuar. Mendoni që do të jenë më të kontrolluara programet, ndërkohë tematikat që ato do të ofrojnë? Patjetër. Për një benefit tjetër jashtëzakonisht i madh është sepse duke kaluar në këtë lloj transmetimesh kemi një kontroll më të madh të fokusit të gjithë tematikave të programeve, për arsye se çdo gjë tashmë është e monitoruar lehtësisht nga autoriteti dhe detyrimisht edhe programacioni do të jetë më i kontrolluar. Cilat janë disa nga sfidat më kryesore për përfundimin me sukses të digitalizimit të transmetimeve të audiovizive? Për të arritur këtu ku jemi, ky proces ka kaluar nëpër shumë sfida, të cilat kanë çuar në fakt në vonesa të këtij procesi. Tashmë për të përshpejtuar këtë proces, ama gjendet përballë disa sfidave, megjithatë më kryesoret janë mirë koordinimi i punimeve për ndërtimin e rrjetit numerik të operatorit publik dhe rrjetit numerik të operatorëve privat kombëtar të cilët janë licencuar, në mënyrë që të sigurohet vimësia e ofrimit të shërbimeve audiovizive për publikun. Lidhur me këtë sfidë, AMA ka zhvilluar njësër takimesh me operatorët audiovizivë analog vendor, takime të cilët do të vijojnë të në të ardhmen. Një tjetër sfidë e rëndësishme e këtij procesit ka të bëjë me informimin e publikut për kohën dhe datën
e duhur të mbylljes së transmetimeve analoge në secilën zonë ku ata banojnë. Një tjetër objektiv, i cili është në fund po në fakt nuk është i parancishëm, është pajisja me dekodera nga familjet në nevojë. Familjet në nevojë do të pajisen me dekodera falas, pra nuk do të paguajnë. Këto dekodera do të tërhiqen në njësitë e qeverisjes vendore në secilën zonë ku ata banojnë dhe do të tërhiqen nga personat, nga personi, antari familjes i cili merr ndihmën ekonomike duke paraqitur kartën e identitetit. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka ne tham në zyrën e institucionit të autoritetit të mediave vizive në Shqipëri në lidhje me procesin e digitalizimit. Folëm sigurisht në lidhje me këtë proces, në fazat që i ka kaluar, mënyrën se si do të implementohet dhe do të mbrit tek publiku. Unë ju sugjeroj të telefononi në numrin call center falas pa pagesë 04 410 44 55 për të marrë të gjithë informacionin e nevojshëm në lidhje me procesin e digitalizimit që po ndodh aktualisht në Shqipëri deri në përfundimin dhe realizimin. Unë do doja të falenderoja zotrin Nexhmi Mezani, i cili është edhe përgjegjës i sektorit teknik në AMA, pra ekspert i procesit të digitalizimit, si dhe zonjën Sara Gjumbari, përgjegjës e sektorit licencave. Faleminderit të gjithëve që na qëndruat pranë dhe na ndoqët në këto minuta të emisionit Horizont, disi i veçantë pasi u zhvillua në institucionin e autoritetit të medjave audiovizive në Shqipëri. Faleminderit për vëmendjen, minuta kofshim në emisionin e radhës.